shkollës superiore rikthehet skuadra ballqote mes më të mirëve të futbollit shqiptar 0-1. Bylis rikthehet në superiore pas vetëm një viti, duke fituar në ndeshjen e fundit në Roza Xhiu të Lushnjës, falmarit Glen Shoshit, që shënoi golin më të rëndësishëm në sezonin e tij. Një sukses i arritur me 10 vet nga ballqotët, që luajtën për 30 minuta në inferioritet përballë një Lushnje, e cila nuk pati ngacmimin e durë në sulm, me Mikel Cankën që dështoi në ndeshjen më të rëndësishme të sezonit. Një 11 metër që gabuar në pjesën e parë nga sulmuesi i Lushnjës, i kushtoi vendasve superioren, me Banun që u draftua pikërisht nga lojtari i tij kryesor. Në Roza Xhiu vendasve i mjaftonte vetëm barazimi për të arritur superioren, por lagunarët e nisën fort duke kërkuar fitoren, me Çelën që vuri në provë Kaloshin që në minutën e 5. Provën e vërtetë megjithatë Kaloshi e kaloi në të 17-ën, kur u vendos përballë Cankës nga 11 metrat, për shkak të një ndërhyrje të gabuar të Kuçit. Se të Canka Kaloshi arrit pres. Mikel Kaloshi ishte ai që fitoi duelin me Cankën, duke ruajtur të paprekur portën. Bylis për herë të parë u pa në zonën e Lushnjës në 21-ën, me Gjon Bratin që nuk devijoi dot arkimin e Shoshit. Lushnja u përgjigj me një rrëveshat të topit që shkoi jashtë. Momenti mendimtar u regjistrua në 38-ën, kur Stoli i kërkoi Shoshit të ekzekutonte goditjen e dënimit që i dha superiorin Bylisit. Kjo goditje! Fantastik Shoshi! Me përsin e Bylisit u mbyll pjesa e parë, nërse në të dytën Lushnja ishte më këmbullse, por pa arritur dot të krijonte raste. Gjithsesi në të 60-ën Kuçi mori të verdhin e dytë, duke lënë me 10 vet ballqotët në 30 minutat e fundit. Në të 66-ën Çela hyri mirë në zonë, por Gjyra nuk goditi dot pasimin e tij. Rasti më i mirë dhe në këtë fraksion ju paraqit sërish Bylisit, me Lushin që shpëtoi nga goli i dytë vetëm mbi vijën fatale. Minutat e mbetura ishin një presing i gjatë i Lushnjës, që megjithatë i mungonte goditja përfundimtare, të cilën në minutën e 95 përpaksa nuk e dha portieri Spall, që kërkoj të bënde goleadorin, por ndeshja përfundoj 0-1, me Bylisin që siguroj superioren, duke festuar bashk me tifozët e ti në Roza Xhiu. I realizuar nga ana e Mari Glen Shoshi. Në intervjisën dhe në për emisionin Gol Pas Goli, trajneri i skuadrës së Bylis, Roland Nenaj, u shpreh i lumtur me suksesin arritur në transfertën e vështirë të Lushnjës, që i siguroi skuadrës së tij një bilet për në kategorinë superiore. E dinim ishte një ndeshje shumë e fortë, ndeshje finale, do të thoshja. Dhe kishim përgatitur ndeshjen me detaje. Dija që episodet do të vendosin në këtë takim. Ti jam i sinqert, e kisha përgatitur ekipin duke parë atë kronologjinë e gjitha ndeshjeve të fundit Lushnjës, e cila ka marrë nga një penalti në çdo ndeshje. Dhe të them, ti jam i sinqert, e kisha përgatitur gjatë gjithë javës edhe portierin ton Kaloshi për penaltin. Në vijim, Nena e shtoj se Shoshi është një ekspert për goditit dhe dënimit, edhe këtë e tregoj edhe në ndeshjen mendimtare ndaj muzikarëve. Ndërsa shtoj se fitoria është pasqyrë e sakrificave që ka bërë skuadra gjatë këtij viti. Niveli i futbollit në Superligë është rritur pa, dhe themi që pavarësisht se ne kemi lojtarë të rinë në ekip, që me këtë eksperiencë që ishte më së nevojshme për ta, patjetër që janë rritur në këtë sezon futbollsi, por ne kemi plane afatgjata. Më tej tani mendojmë të shijojmë këto momente, më tej i ngjelet sa mes. Pasi në futboll ndryshojnë gjërat me sekonda.